Të kënaqja. Qërë të tha? Apo e vrëse bravo, më. Qeshje edhe e mbylli. Digja, falenderoj shumë që mund të bisedojmë bashkë. E di që ke shumë humor. Ti e di që ke humor. Edhe këtë e ke favor të di. Mi jep një këshill mua që duhet ta kem unë parasysh për jetën time. Je i martuar? Jo. Të gjesh shokun e krahut, dhe ti jesh besnik. Ky mendojnë që është? Çdo gjë e të mbarë. Okej, falenderoj shumë. Dhe ti faleminderit. Se mos pendohesh që the në një gjë që s'duhet më. Asgjë. Po ndonjë gjë që s'ma the? S'kam gjë ato që kisha në zora. Falenderoj shumë. Ta shumë. shem që ka do një përsëritje këtu. Ore, qumshtin e çove ti te Erzeni apo jo? Ta morin në mëgjesaj? Po në mëgjes. E mirë. Se mos na ke bërë në i hile më. Çku? Te qumshti? Qa hile dhe? Ku dio? Pa jo, s'ka rëmjeri birbilit që i qumshti është keq. S'ka nga këto. Vdi që atë pinë qik nga qumshti baktis tënde. Po do t'i marrë ata në telefon. Meri. E dhe porësis. U knaqa shumë të tako. Mbledhin cilësit të mirë shumë ata të qumshtit. Mbledhin cilësit mirë, Shumë të mirë, super të mirë. Po bravo i qofë që se njerëzit për këtë gjë ka nevojë. Mbledhin cilësit të mirë. Edhe për shqiptarë që e duan këtë vendin, edhe japin qumshtin e mirë. Këtë qumësh është ja, shikoj. Bëja një kështu, Erzenit. Erzen të lumtë. Vetëm ngri pak çmimin e qumshtit. Hey miq, faleminderit shumë që ishit edhe në këtë episod me në Real People. Me Regjepin. Me mikun tim, rri aty, mos të qa. I cili më priti në mes të kodrave. Më priti me pamjen e mrekullueshme për t'ju përshëndetur ju dhe për t'ju sjell pak nga kjo atmosfera e tokës tonë. Këta janë njerëzit e vërtet, këta janë Real People. Më shkruani, më jepni sugjerimet tuaja të personazheve të vërtet dhe mos harroni, bëni subscribe në kanalin e YouTube-it, sepse intervistat të tjera do të vinë. Gjithë mirat. Nëse të pëlqeu intervista, ndaje këtë video me miqtë e tu dhe mos haro, bëj subscribe në kanalin e YouTube-it Flori Gjini.